Laura, po. Jan Chicago si një çup që nisi të mëngjesit për të bler qumësht, por ka zbuluar paprit mas një vrim në xhep dhe tani kërkon anës rrugës që ndarkat e saj. Të entën që shkoi det muni më tha se priste mua dhe ca shokët e tjerë të hanën për dark. Sigur ti kishim vajtur vërtet dhe kishim gjetur me siguri me plaçka në ankant. Kalimi nga pëllëku në varfri, bëhet sot sot hapshet të mbyllësit. Duke sigur nata ka hënë mund mes të ditës. Klajvi dhe Roberi i ngritën duart. Frëtim porti Hillersit, një firë me kryuar që në kotë nëjes alimentoj. Ti ke veloku po i shetë garajët veta? Po shiti që bërë. Ska kotë vi, vorem nga njëra bank të tjetëra. Si, edhe shiti. Dhe i fjallë trektia lulli lakre së mori fund këte qytet. Kokën lartë, zotëri, kusht nuk ka vdekur jeton akoma. I dashur bache, në mos kesh vdekur nuk e do të spak të dosh. Po pse ka që pesimist, trektia me sëndi ushimore është në thelbe levertishme, është ta gji për qytetin 4 milion që. Me kriz ose pa kriz, qytetit i duhen zazavatet të freskëta dhe ne këte asigurojmë. Po mirë, si ven punët në të vyqenit e zazavatet? Kështë të mos më keqit, dashur zarotër. Kështëri që kërkojnë të plejnë vetëm një gjysëm kokë lagre edhe... Për një burë që merë në shenjë me kokure vetëm letrët e bishrozit, shumë shpejt merë fundet të tërë. Muas më bëjnë këmbë të shkojnë kuartierin tonë të përgjithë shmarturo. Më dhimë se ndjelë mosha tanë. Kur matem të them nesër do të fillojmë nga puna, fjalet më ngecin gryk sa po shikimi i mas me shikimin e tyre të trishtuar. Vaj plani ytë për të vënë në përdorim dhunën tonë në shqitjen e zarzavatëve, ishte një plan me perspektivët madhe. Pse të mos i futemi punës? Jo tani. Jo nga poshtë, është akoma herët. Herët? Ma ja, bukur që vëmbet. Që kur të përzuri trusti ke 4 muaj që vjen vërdale vretmenin, plane, qepora, ca prova me gjusëm zemre. Vizita që i bërë trusti të athe u shtu në kurizore, edhe incidenti që ndodhe me atë drejqë policin në bankën e Harbrit ka kalur, datëm ka kalur. Po, ta shtin, kunur nesh. Ta shtin, hava. Po, sigur mos kisha gjetur dy dëshmitar, tani do isha prenda. Edhe i gjukatë se s'kishte asë një gros simpati për mua.